Këtë javë, Tirana do të kthehet në një pikë referimi për një nga temat më thelbësore për të ardhmen e vendit, që është sundimi i ligjit. Më 6-7 maj do të presim aktivitetin që pararend Kongresin Botëror të Ligjit, i cili do të mbahet vitin e ardhshëm në bashkëpunim me shoqatën botërore të juristëve. Kongresi Botëror i Ligjit është një platformë e një niveli të lartë nën patronazhin e mbretit Felipe të Spanjës, që mbledh lider politik, jurist dhe ekspert ndërkombëtar të fushës së drejtësisë. Por për te i rëndësisë së vetë të evenimenti, përzgjedhja e Shqipërisë si vend pritës për këtë platformë lidhet drejt për drejt me një vlerësim të lartë të reformës në drejtësi dhe me fazën ku ndodhet sot ky transformim i afirmuar. Reforma në drejtësi nuk ka qenë një proces i lehtë. Ajo ka kërkuar vullnet politik të ekut, vendimarrje të vështira dhe gatishmëri të jashtëzakonshme për ndryshime të thella. Ky proces është bërë i mundur dhe sot e gjithditën garantohet nga shumica parlamentare e Partisë Socialiste. Prandaj fakti që Shqipëria bëhet mikpritëse e një platforme të tillë globale për sundimin e ligjit është një motiv krenarie për të gjithë, por posaçërisht për ne, qeverinë e kësaj shumice.